Dyshimet të shumta janë hedhur në lidhje me dorëheqjen e papritur të ish-ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj. Për këtë çështje ende të paqartë ka folur mbrëmjen e dieshme gazetari Artan Hoxha, sipas së cilit marrëdhënia midis Xhafaj dhe Ramës është ndarë në dy faza, ai u shpre. Kur shpërtheu ngjarja me Babalen, fillon faza e dytë e marrëdhënisë midis atyre të dyve. Ka pasur një seri operacionesh që goditën grupet kriminale që kishin lidhje me Partinë Socialiste. Xhafaj e ndërpreu detyrën siç bëri Debiazi, i kuptoi rrethanat ku ndodhej. Iku si Debiazi pas fitores, edhe ai fitoi dhe iku edhe Xhafaj këtë bëri. Ai theksoi se Fatmir Xhafaj iku në një moment kur ishte në ngritje pas Babales dhe Fredi Alizotit. Sipas Artan Hoxhës, Xhafaj iku në mjergull, nuk tregoi arsyet, ndaj kjo u lë mundësi të gjitha palëve ta përdorin si të duan ikjen e tij.